Deputeti i pësës Bujar Qela do të hetohet nga spak pas shpërthimit në magazinën e ti, ku hun bonjetën babe birë dhe u plagosën 7 personat të tjerë. Prokuroria e fjeris shpalli mos kompetencen pikërish sepse në registrin e hetimeve për këtë rast është nuar e imri Bujar Qelas dhe si pas ligjit shqiptar, deputetet hetohen nga spak dhe gjukohen nga gjukokohon. Ende nuk ka akuzë formale për deputeti Bujarqela do të hetohet nga spak për tri vepra penale, shkelje të regullave të mbrojtjes në pun, ndërtim të palishëm dhe shkatërimi pronës nga pakujdesia. Nga ana tjetër, gjukata e fjerit kërkoj pezullim të ushtrimit të detyrës a shërbimit publik, si dhe ndalim të dalje se si ashtetit për kërën inspektorin e imëtës, Robert Kola, si dhe për tre inspektorët, Miklovan Petro, Eugert Sina dhe Kudret Sula, të cilë do të hetohen nga spak. Gjithashtu në nënhetim do të jetë edhe punojnë si njësis bashkjake nëmër 5 në lushnje, Ilmi Uku. Tëjnë të një të gjukata e fjerit sa këtoj masë arrest në Burg për si përmarsin Leonar Gjini, da e të cilit rëndon akuza për shkelje të regullave të mbrojtis në punë. Për balë togave të zeza, Leonar Gjini nuk e pranoj akuzën, duke u shprehur se kompania e ti nuk i kishte njësurende punimet në Kapanon dhe se punëtorët që po përkryenim punimet gjatë shpërthimit nuk ishin pjesë e kompanijës të ti po ashtu si Prokuroria dhe Gjukata e Fjerit ka shpallon mos kompetenësën për qështjen dhe ka ordëruar dërgimin e akteve në GJKKO si Gjukatë kompetente për gjukimin e kësaj dosjeje.